Shtetet e Bashkuara kanë informuar Izraelin se planifikojnë të intensifikojnë fushatën ushtarake kundër Iranit gjatë ditëve në vijim, raportoi të dielën transmetuesi publik izraelit Kan. Duke cituar burimet të pa identifikuara izraelite dhe amerikane të sigurisë, kanë bërë të ditur se Washingtoni ka thënë Tel Avivit se preferon të mbajë Izraelin jashtë fazës aktuale të përshkallëzimit, pavarësisht të diskutimeve mbi skenarët e mundshëm që lidhen me një kundërpërgjigje iraniane ndaj Izraelit. Sipas raportit, vlerësimet e shkëmbyer gjatë konsultimeve strategjike mes dy aleatëve tregojnë se Irani mund të nisë sulme ndaj Izraelit duke shkaktuar potencialisht një goditje izraelite brenda territorit iranian. Një skenar që Washingtoni po përpiqet ta shmangë për momentin. Kanë raportoi gjithashtu se Shtetet e Bashkuara ka forcuar praninë e saj ushtarake në rajon duke dërguar pajisje dhe municione shtesë në Izrael gjatë 24 orëve të fundit në mbështetje të avionëve luftarak amerikan. Më shumë se 10 avion amerikan për furnizime në ajër kanë mbritur në Izrael nga Europa dhe nga baza ajrore Al-Udeid në Katar, si pjesë e përgatitjeve për sulme të mundshme iraniane ndaj interesave amerikane në rajon, shtoi transmetuesi. Ndërkaq, faqja izraelite e lajmeve citoi një burim të pa identifikuar të forcave ajrore izraelite, sipas të cilave ushtria amerikane planifikon të dislokojë 100 avion furnizimi në ajër në bazat ushtarake izraelite dhe në aeroportin Ramon në jug të Izraelit. Burime e thanë se çdo përshkallëzim i mëtejshëm i sulmeve amerikane ndaj Iranit do të kërkojë vendosjen e avionëve shtesë amerikan për furnizime në ajër në Izrael. Wallah shtoi se disa prej avionëve mund të operojnë gjithashtu nga aeroporti ndërkombëtar Ben Gurion pranë Tel Avivit, duke i theksuar se 14 avion të tjerë amerikan për furnizim në ajër kishin mbërritur tashmë në Izrael gjatë fundjavës. Shtetet e Bashkuara kanë intensifikuar sulmet ndaj Iranit gjatë ditëve të fundit, ndërsa Irani është kundërpërgjigjur me goditje ndaj objekteve dhe bazave që sipas tij përdoren nga ushtria amerikane në disa vende të rajonit. Shkëmbimi i zjarrit mes dy vendeve po vazhdon, pavarësisht memorandumit të mirëkuptimit të ndërmjetësuar nga Pakistani, të cilin ato e nënshkruan në qershor për t'i dhënë fund luftës e për të arritur një marrëveshje të qëndrueshme paqeje.